me këtë përcjel. Ndërhyrja juaj. Apo sugjeroni, vetë pak, apo sugjeroni ma doshë që nëse nuk e pranon futet lizez. Nuk e thash. Por, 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 blokod hyn. Jo, me marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ma nuk ka. Mungesa ka 200 milion, 300 milion armatim për ushtrin këtu tjerë. Kongresmena takojnë. A, po kështu nuk ka, blok i ki. Që është që dojnë për sigurinë. Zoti Shola, një argument i cili mundin me verifiku halo pashku të shpija sante. Zoti Haradinaj është pej qiltarit për sigurinë nacionale, ka qenë Bolton atëherë, i zotit Trump, ka marrë një vretje për taksën 100%, ju e dini këtë sa. Mirë për një shumë, ne sugjerojmë që, me hekë që. Ata së të rehin? Ok, në regullë është. Dhe nuk është hekë. Por, një të në kohë, zotit Haradinaj e ka fitu dritën jeshile me themelu ushtrinë 2018, ju e dini këtë pak.